Lufta antifashiste nacional qirimtare nuk ka qenë vepër asnjë individi të caktuar, dhe cilado përpjekje për tu kapur pas ndonjë figure të posaçme për të dëmtuar vlerët e kësaj lufte, është e dështuar. Deklarata është bërë nga kreu i kuvendit të Shqipërisë, Ilir Meta, gjatë vendosjes së kurorave me lule pranë memorialit të 5 heronjve të Vigut në Shkodër, në kuadër të 70 vjetorit të qlirimit të vendit. Lufta antifashiste nacional qirimtare nuk ka qenë vepër asnjë individi të caktuar. Ka qenë vepër e mbar popullit të shqiptar, e mira dëshmorëve të Adheut, dhe ne në këtë 70 vjetor kujtojmë nderimin dhe nderojmë veprën e tyre të shkëlqyer dhe të pavdekshme. Çdo përpjekje për të kapur pas një figurë apo ideologjie të caktuar për dëmtuar vlerat e luftës antifashiste nacional qlirimtare është dështuar. Në prag të 70 vjetorit të luftës antifashiste nacional qirimtare, memoriali i 5 heronjve të Vigut është rikthyer sërish në qytetin e Shkodrës, duke u zhvendosur nga varrezat e dëshmorëve, ku qëndroi për disa vite, ndërsa dhe u dëmtua nga persona të papërgjeshëm.